Pjesë kyçe të ndërgjigjes sonë kombëtare quante i madhi kadare Kosovën, dashurinë dhe kontributin për të cilën i kishte të paçmueshme, dërsa në këtë ditë, kur ai mbylli sytë përgjithmonë për të shkuar në panteonin e gjigantëve të përjetshëm të kombit, shqiptarët e Kosovës nuk mund ta fshehin dhimbjen dhe mirënjohjen njëkohësisht. Mbrojtës së Kosovës që kultivoi ndjenjën e lirisë, e quajti presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. Populli i Kosovës, sikur i gjithë populli shqiptar, sot është në zi. Ai humbi kolosin e dietarin më të njohur shqiptar. Humbi mbështetjen e pandalshëm të së drejtës së popullit shqiptar në Kosovë për të jetuar i lirë e i mosvram, e promovuesin e pandalshëm të kësaj të drejtë gjithandej botës. Për 10 vjet të tërë, ai e kultivoi artistikisht e intelektualisht ndjenjën e lirisë, duke na bërë edhe ne, shqiptarëve të Kosovës, ta kuptonim më mirë për masën e lirisë e ta gjykonim atë përjetësisht. Dërsa kryeministri Albin Kurti tha se arti dhe kultura kombit ton i ka një borxh oqeanit të madh të mendjes së kadares. Kur ai mbyllte sytë në të gjallë të tij dhe mendoi për malet e Shqipërisë dhe greminat e historisë, teksa që ndiste mira faqe me shipe të bukur si qielli, ne shikonim më qartë, e dukeshim më mirë, mendonim më thellë e mësonim më shumë. Arti dhe kultura jon i kanë borxh të pamatshëm oqeanit të mendjes së tij. Ania e romaneve të kadares do të lundroj pafundësisht, për aq sa bota do të ketë lexues dhe shipja shqiptar. Mesazhin ngushëllimi patën edhe një sër figurash të tjera të politikës në Kosovë, si kryeparlamentari Glauk Konjufska.